Përvjetori i ngritjes së flamurit për Fishtën nuk është ditë gëzimi, por vajtimi. E kjo për shkak të dasive dhe armiqësive mes shqiptarëve, si edhe jetës politike të kohës. Oj zanë, të këndojmë, të vajtojmë deshta me thanun, pse s'o ditë kanget s'asht për mu e për ty. E ç'gëzim kjo ditë ne mundet me na dhanun, kur që pas kaq vitesh që u pëlqy Europës, shqiptarin Zot n'shi t'vet me lanun, e kuj po syut në këtë jetë mos m'i shërby, shqiptari prap i ndam me vetvedi gjindet, e çka është ma zi prej vedit edhe s'bindet. E ku kjo punë kish ndodh pos se në Shqipni, që i popull s'pari dalun prej robnimit, për kaq vjet rrijej n'anarki, e të bahet pralla e gazi i rruzullimit, kej Zoti s'asht m'u vu n'hulli, e me i thanë anmiqve tanë njerëzimit, këtu sundoj unë! Në këtë shka mu m'vuni Zoti, e knej nuk luj, Pa u shumun stina e moti. Na të mjerët, na të mjerët. E sot me i flamur të kuq e me i orl, dum që shqiptaria e mira të dalë vedit në dritë, si vedit shin burbuq, një trandafile e njomë ka kthen pranvera. Ajo shqiptar, po banja flamurin duqe, zhyt një ndri të mos ta zhvilloj kurrë era. Flamuri shqiptar nuk ka çka ban ndër ne, po ke se dashni s'kem për atdhe. E dru, dashni për atdhe s'ka shqiptari. Me gjasë çan kryt shqiptari për komb të vet, as për njatë gjuhë të ambël që i la i pari, as pse Shqipnia në veti u ba sot shtet. Pse e shoh se veç atje ku xixëllonari, pa frymë e tuj dihatun vrap ai nget. Si Krishtin shiti Juda Iskariot, Dru atdheu ndër ne, po shitet për i zallot. A thu, mos fola keq? Po lypi të falun pse këtu me fy nuk du kërkendin, e pse ashtë mirë fjalën në zemër të fyt me e dalë. Po njai që të lirum me pas don vendin, a prej se s'mundet vetë në shkap t'nalt me dalun, a prej se s'tjerve s'don m'ua lshu rendin, a thua s'asht Judë? Po, ka me kry Iskariota. E pra, kësi nipash ka edhe shumë Kastriota. O vaj! O kob, o marre turp për ne. Sot shekulli marë prin synin prej shqiptarëve me pa si përkujdesmi për atdhe e si u dëshmojmë me punë na kundërshtarëve se jemi të zotë me u lidh me besë e fe edhe vetë me sundu vendin e të parëve e na harru e si Peshq deti, veç hapim sytë me shky noj send për vedi. Shqiptar, ndigjoni pashi Zotin, pa ju kurrë s'munet n'dritë me dalë Shqipnia. A thu pra, në terr po e lini me shku motin, tash ju dërgoi të bardhë fatin Prendia, flamur me ngrehun vede, e Gjergj Kastriotin e të parët, A kështu do t'i korisë nipnia, ke shoq me shoq ende s'kena ra nan fije, e vem fitimin para çdo Shqipnie? Këtu shqiptar, po këtu shqiptar, këtu e në vorr të Kastriotit, përreth flamurit tonë, të gjithë të bahna i vlla, e të hapim shoshoj besën e Zotit, se për atdhe na kem orvat pa da, Tuj shkri për te të gjitha ditët e motit. Se parat gjithë në vorr na ke mbu kja, S'e lam Shqipnin me shkel prap themra huj, Pos Zotit në qiell s'do t'i shërbej ma kuj.